Finale e madhe po afron. Nesër është primërava si Big Brother VIP. Kurioziteti për të gjithë është se kush do të jetë banorja që do të lërë shtëpinë përfundimisht. Këtë javë kemi një televotim vajzash. Franceskës ju dha mundësia të hapë kutinë e Pandorës, po duhet të zgjidhte tre banor për të dërguar në televotim. Franceska zgjodhi të dërgoj në televotim veten, Rozën dhe Rionën. Por në televotim është edhe Heidi, pasi siç dihet, ajo do të jetë në televotim deri në fund, pas vendimit të Heidis për të dërguar në televotim për finalistin e parë, Romeo dhe Heidin. Kanali Zona VIP ka bërë disa kërkime për të parë se kush është banori më i votuar për të dalë. Në sondazhin e Top Ubena Radio, me pyetjen se cili nga banorët mendoni se do të largohet nga shtëpia Big Brother VIP, kemi këto rezultate. Banorja më pak e votuar për të dalë është Roza me 10% të votave, Heidi 12%, në vend të dytë është Eriola me 19% të votave, por çuditëra është se vetë Franceska, që vendosi të dërgojë veten në televotim për ta sfiduar veten, është banorja më e votuar për të dalë me 58% të votave. Por sjelljem edhe një sondazh të dytë, të zhvilluar nga kanali jonë në YouTube, ku shohim se rezultati është pak më ndryshe. Sondazhi jonë është me pyetjen se kë doni të shpëtoni. 35% shpëtojnë Heidi, 24% në barazi votash shpëtojnë Rozën dhe Franceskën, nërsa më pak e votuara është Eriola me 17% të votave. Si që duket nga ky sondazh, Eriola është më rrezikuara. Votimi është ende i hapur dhe rezultatet mund të ndryshojnë deri nesër në mbrëmje. Kujtojmë se vetëm 2 prej banorëve kanë bilet fati, ato janë Roza dhe Heidi. Për informacionet të minutës së fundit, bëni subscribe kanalin Zona VIP.